Besnik, a më na kallzon për fillimit qysh e bën një kongë, do më thonë qysh e shkruan tekstin, qysh e bën beatin, qysh vendos me këndën me bashkëpunu? Zakonisht spontane janë krejt, apo den. Kur të shkruaj një tekst që ka të bëj që është një histori, për shembull, sikur konga "Nëse unë vdes" që kom shkru, do me thonë që atë kohë ka pas shumë raste në Kosovë, do me thonë për vrasje që janë bo ndaj grave që, do me thonë, lidhje me femicide dhe aty unë jum ndi shumë jum prek shumë edhe jum hi në personazh një gruje që, do me thonë, u persekutu, u sakrifiku të jetën për familje edhe për dashni dhe ma në fund ju ka kthy me, do me thonë, jum hi në qatë personazh se e kum ni vetën shumë të lëndum me qatë ngjarje. Kur bëj bashkëpunime me repera janë ma spontane, nuk është që i him thellit me thonë të zbulojna diçka, po që aty të bo muhabet, të bo e nxjerrëm diçka. A do me hi qëtu apo gjen vetën? Bashkëpunimi me Robertin nuk konë këtë ndryshe, do me thonë Robertin, kum thonë, ky është pianist i mirë, po kam qef me bo një sen veç me piano, kurgjë tjetër. E kom shkru tekstin, e kom knu, i ka hi, e ka ngu Roberti, i ka hi, ky e ka dhonë maksimum. Se e kom një adin, do të thonë studio, se e kom një adin, ky edhe tempon, edhe këtë, edhe adin, edhe e dhimshme, adin, kështu, edhe me njerë më ka, s'ki qka filozofon, aty adin që ato harmoni, që ato akordet, më një do harqe, do sen, edhe ka dol shumë sen i mirë. Shumica janë spontane, kështu, në bazë të momentit edhe në bazë të bashkëpunimit, sidomos jam, kam qef me ja përshtat bashkëpunëtorit, do me thonë, që me dalë seni sa ma mirë. A ki edhe fansa kështu francez, se kogja repin e mirë e kanë ata atje, atë njofin ata atje edhe e din? Ja, francez, jo. Po më ne kështu rreth rrethi, po, rrethi që i njeh, që e din, e din. Shok të fëmijëve, djemve për shembull. Po, është një pjesë e njerëzve që më njohin, po nëse është që kom tentu në herë me bo diçka në Francë me muzikë. Frëngjisht a ke provu në herë me bo një? Jo. Se mu më pëlqen tepër se marr vesh se kuptoj frëngjishtën, po çat që i flen mirë në rap, në hip hop, ma mirë se krejt gjuhë tjera. Mas Amerikës unë mendoj që janë ma të fortë reperat francez, po që Robert, që të kjo pjesa e teksteve që po thonë, unë kom qef me mi shkru tekstet me kuptim. E në Francë më ka duk që kam qa mi u thonë atyna, apo din. Se unë jam rritë në Kosovë dhe jam rritë me një mentalitet këtë tjetër. Edhe s'është që kum pas atë relacion me thonë, të bëj diçka një kongë që. A na i bashkëpunim me naj reper të atjet, a na i dhe në kështu, si ide për të adho. Po, ide shumë e mirë, e kom menu, si bashkëpunim. Ti jeton që atje edhe në bude, të ke fundi edhe shqip një pjesë, pak frangjisht, mu tepër më pëlqen. A den qysh funksionoj në muzikë, unë edhe albumin e fundit që tash e kom bo, unë jam i pamvarën. S'është që, do me thonë edhe bashkëpunimet i bëj veç kështu spontanisht, për shembull ty të kom dost, e di që je artist, hajde e bojna. Nuk jam prej atyne që kom e kriju relacione me menaxhera, me si me kësi, edhe këtë album e kom pru si i pamvarën, qështu, si me ardhë një artist i ri, s'është që ma ka një.